Kina është vendi me më së paku mbiemra në botë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ang, Li, Zhang, Liu dhe Chen janë 5 mbiemrat më të shpesht në Kinë, të cilët I mbajnë më shumë se 433 milion banor, apo 30 e populatës, si pas të dhënave të qeverisë kineze. Si pas Ministrisë së Sigurisë Publike, vetëm 6.000 mbiemra janë në përdorim në të gjithë Kinën, ndërsa 86 e populatës kanë 100 nga këta mbiemra, shkruan CNN, transmeton Gazeta Sinjali. Kina, edhe pse me 1.37 miliard banor ka popullsinë më të madhe në botë, por njëkohësisht ka numrin më të vogël të mbiemrave. Për të bërë një krahasim, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me më pak se 1/4 e popullsisë së Kinës, raportohet se ekzistojnë 6.3 milion mbiemra.